Komuniteti Afgan i vendosur në Shëngjin është bërë pjesë aktiviteteve të shumta të organizuara në ditën ndërkombëtare të gruas. Organizatorët vlerësuan mbështetjen që Shqipëria ju ka dhënë mira afganëve që u larguan nga lufta, pavarësisht të gjitha vështirësive e vuajtjeve që u është dashur të kalojnë. Ato kanë një arsye për të festuar e për të qenë falëndërues ndaj atyre që ju dhuruan jetën. Claudia Ndresha, këshilltare në Bashkinë e Lezhës, tregon mbi mbështetjen e bashkisë ndaj aktiviteteve të tilla. Është gjithmonë ajo ideja e 8 marsit, dita e ndërkombëtare e gruas. Këto gra realisht duhet jenë shembull për ne, sepse pavarësisht çdo lloj dhune që kanë kaluar, akoma i shohin të kenë forcën të zgjojnë gjës edhe të vazhdojnë jetën e tyre, sidomos në një vend tuaj që është akoma dyfish më e vështirë. Në këtë ceremoni u fol për rolin dhe emancipimin e gruas afgane dhe vlerat që ato mbartin për shoqërinë. Përveç mesazheve, aktiviteti u shoqërua edhe me refleksione në përkujtim të miliona grave që vijojnë të jenë pa rrugë zgjidhje nën pushtetin e talebanëve.